Drejtoresha e Shërbimit Sekret të Shteteve të Bashkuara, Kimberly Chittell, ka dorëzuar dreqen e saj pas debateve që lindën pas tentativës për vrasjen e ish-presidentit Donald Trump. Lëvizja vjen teksa ligjvonësit dhe një organ qeveritar për kryer një seri hetimesh mbi menaxhimin që agjencia i bëri mbrojtjes së Trump dhe për të zbardhur se si atentatori arriti të afrohej shumë sa mund të vriste kandidatin republikan për president në tubimin e mbajtur më herët gjatë muajit në Pensilvani. Nga Kongresi Amerikan ka pasur thirrje dypartiake për dorëheqjen e saj dhe ligjvonësit republikan kanë insistuar për një procedurë inkriminimi. Kongresmenët shfaqën zemërim ndaj saj pas paraqitjes për të dëshmuar në Komisionin për Punët e Brendshme ditën e hënë, ku Chittell refuzoi të përgjigje shumë pyetjeve. Ajo deklaroi vetëm se me skuadrën e sigurisë Trump kishte pasur probleme domethënse dhe kolosale gjatë tubimit, por hodhi poshtë kërkesat për dorëheqje. Mendoj se jam personi më i përshtatshëm për të drejtuar shërbimin sekret, tha ajo ditën e hënë. Qëndrimin e saj Chittell e shprehu edhe në momentet e para pas atentatit që e la Trump të lënduar në veshin e djathtë. Ajo mbante detyrën e drejtoreshës së shërbimit sekret që prej vitit 2022, kur u caktua nga presidenti aktual Joe Biden.